Ish kryeministri Sali Berisha e ka cilësuar Lulzim Bashën një humbës, i cili nuk meriton të marrë asnjë votë të demokratëve në zgjedhjet e pjesshme të 6 marsit. Gjatë një takimi me banorët e Dajçit në mbështetje të kandidatit të Shtëpisë së Lirisë në Shkodër Bardh Spahia, Berisha komentoi edhe gestin e hedhjes së karrikes nga Basha, duke akuzuar këtë të fundit se në 8 janari mbyti demokratët me gaz lotësjellës për të mbajtur karriken e tij. Të votojnë opozitën e vërtet, as një vot të mos japin për Lul Bravën, për opozitën falso, njëri u i cili, si një Don Kishot me mullit e erës, kap karrigen, gjoja s'ja me lidhur me ten kokë në koqim hulli ju gaz, helme, vetëm për karrigen e ti, është arë me vrim, që as nuk hahet, as nuk mbinë. Pra daj asë një vot kësaj arre me vrim. Nga Dajçi, e cila është një nga zonat që përmbytet për shkak të hapjes së portave të hidrocentraleve, lideri historik i Partisë Demokratike akuzoi qeverinë Rama se nuk i ka dëmshpërblyer banorët, të cilve u janë përmbytur tokat dhe shtëpit. Përmbytja fundit, Keshi nuk kishte në konton e ti bankare po thuaj asgjë. Do ti detyrojmë atë që nga tardhurat e ti të ndaj një fond, do ja krijoj me ligj, se ligji nuk e lejon sot, por do ja krijoj me ligj i cili do përdoret vetëm për dëmshpërblimin e përmbytjeve nga digat. Berisha u ndal edhe tek problemet e fermerve të zonës, ku theksoi se sektori bujqësis është lënë në hares nga qeveria. Kan rritur koston në atë shkallë sa që prodhimin tuaj bujqësor dhe blektoral pothuajse e bëjnë të pavlerë. Që të gjitha këto janë aktet papërgjegjshme të qeverisë. Dhe një pjesë atyre që blini, jo të mi blini me çmim të 3-4 fisht, por i blini të skaduara. Kandidati koalicionit Shtëpia e Lirisë Bardh Spahia u shpreh se dyert e Bashkisë së Shkodrës do të jenë të hapura për qytetarët. Nga këtu, sot ju ja fjallës se Bashkinë e Shkodrës do të keni vazhdimisht në mbështetje, do të keni një institucion i cili do t'ju gjindet pran në nevoj për ato problematikat të cilat do t'i zilim së bashku.